popular, i përshëndes të gjithë dhe përzemërsisht. Mirë se ne këtë arë. Dy fjallë, desha të adrejtoj edhe forumi të rinjohë. Kretari saj Besimi, na falenderoj, jo vetëm për forumi të rinjohë, por për të gjithë ata që shpjegojnë aktivitet për të nxjerrë nga rrugëria popullin tonë të rrugëror. Me që unë këtu jam të nësjesin e mësatirit, si koordinatori për unë për drojtën e drejta dhe të lejtë të njërë të rizaj, desha që këtë farun të apalenderoj për bashkëpunimin në ngusht që kemi. Kërësha, i sotit, e më shumë, është duke u bindur, se forum e rinore, është në rrugë të mirë, në rrugë të mbarë për të realizuar objektivit që ja ka parashtuar vetës që është një kurantit të meduse, që është mbarë për këtë në komandatë. Edhe njerë, një përshëndes të gjithëve me dëshirë që manifestimi i arshëm me karakter për kulturës, të përmjetorve, të bëndë një njëri. Një falemdhejtë. Për ditën tonë, Republikës sot. Janë të varti të poezis, bukuria e këngës e Republikës, reziton Violin Ferizi. Këngë për ditën tonë, Republikës sot. Vajzë dhe të jenë të leta, dhe të jenë të nëzeta, dhe të kjenë të shurin e nanës, dhe bukurin e hanës. Kjo këngë që linë e tim, kjo këngë që linë në gjithë që te, Fëmin i put në balë, i dole të pokë në barë, kjo këmë që të të më shëramë, dhe shlit me në shurinë, ytë e kuqë ja linë, punëtorin në qërpikët e zinë. Republikë është vitoria punës, Republikë është ëndre pamarinë, Republikë është sinusja për të zemë. Të lumë të më zotë shtyrë Kosovën, dhe i që nalin Kumanovën, të prelipin e të tohën, pri të rejni e Gjakovën, ashtu shkupin e Prishtinën, për i zajnë e podrimën, prej i korashke në vipazar, dhe i kujitë dhe një shqiptar, të lumë të më zotë më dimoj Shqipërinë, unë gjë krytë pak se bisë, kam që krytë për hava, edhe ty zotë jam të isha. Por në shi nuk pinan, dhe u zi për tyre qanë, dhe i nga dikë. Gjërë të juaj do në karat, do të bjerë shi e s'ka me ullash, do të bjerë borë e s'ka me ushkri, do të kryerë e s'ka me ullri, sepse mbetet historinë, pra vrejtë për shqiptarinë. Oj, Kosovë, prishmë nga dhe të falja, ligjeron një stupë për vasë, s'na vrane e dore i shqiptarit, vesh polisë të Beogradit, ranë për të otë të redjem të rinë, për me ungritë me qindra misë, për nga varë të rima të rasinë, për një urë të përqasinë. Lidhë një portë më besë a besë, rëzë një vizë të fëleshë, që Kosovë a madhë të bëhe republikë shqiptarë. Që nuk donë pas një flamë droli, që i viri nuk e mbodhi, por kërkoj ma që ka në të fundë, historia që e të shmonë. Armi në shkrujën, armi në kusna i janë në rëgërin, hejtë e gjëra, kohë i në shkrujën farbon e të zi, për në du në shenë, o fort, shkrujën në gjëmë nore, ta, nuk e o, i së kohë i të dirë, sa të bure.
se face cu dăgioi mai, că tu sigurisi că am fost atem, se mi realitate, unul președintes de înătălire democratice, organizatorul, de frumzuză, po pse jo dhe realizatorën e objektivave kryesore të qështis tonë kontare. Për pjekit e poplit tonë për njëri e pavarësi, kanë quar në përpërimin e logikshëm që ne sot të jemi vetëm në këtë urgen si ti të shënuar në një gjarje e rëndësishme e historisë tonë në të rejë. Me këtë rast, uroj që të gjithë të një vetën të ri dhe manifestimit tjera ti manifestojnë me tronë në bashkëpore qëtëtarë. Centro, Sicilia e Grësina, Trigorin, Titore, Jeton. Jantën të fjallë është e paratrinë poetit, Jeton Shqike, reziton, lumëturie e kurati. Centro, prane rësirë që varan bitim, shuaj e gjakin e duar, që rrasën për të duar në njëmë me kohë se kaluar. Si që, tia erë, në gjakin njëmë dhe dendur, do të atrasën gjakin. Dhe kërsira, po lënë pjallë të rënda dhe gjakin e zemër të shqipëve të njoma. Primëri, gjak shumë kërë aprirë dhe gjokësin tënë, por nuk të dikun të nga rëndjet, që sa vini e lëshohen drejt zemër se kur të ladhën e qashën. Jeto, fitore, lindën e palësën e Shqipës, Shqiponia durim, lëshoj se fiturije nga burimi bashkëtëshëm në nërën Shqipe. Jeto gjatë jetën poshë që vëtarë, pari zonë të Shqipës të rritë të vidalë e fitore, që pa më dalë të tonë drejt vili, Shqipëtarë. Jasë të vahje të rëndës kontale për në moment të Mihajlë Gremeno, reziton Valbom Rejtemi. Për në moment, brakon një kura se s'ka me pri, të vdes si mësot me besë të besë, pra në të avullit ku që më pri. Kosovë krenarin, ria jonë, e në bruar të fejshë gjithmonë.
Se înveți dacă ne ghidiți, mbică tău să burării. Și în prima ce ții minte, iușelii scadive, ata sunt i-am părătoar, armic un patron e de azi, e fost alea doar. Dicurme a agiunei san, sunt mentre anime în zătărian, se ștungă de tumbe-i rău, hei, mbică tău e calderan să nerveu. Mosrie-ne doar, Kosove mare, tot vii dite bar, mbică tău troie că te reșoie vreță tviria, are călgărie și măria. Per il book e di lì. Recito, gloria di te. Grande gioia. Poi, o non è da sciur, ma tu hai, ci fai tu che ci vuoi? Qui a San Dio me lo conto, vrar. E di sapore tre rea, dove ti hapim, e di sapore tu sve, du tu shoi vrati già cu, e di ca du tu bëj, o non è nieri, ci ti trevoi in volta se ieri donde. M-ar lintr-i șopul dărșicui, tu mă-i ștric plea. E dice uritur, e dice plea vostur, e dice mărzitur. Geacu-i patosve ce-ți părcați în vitil, își geacu ce-mi voli, părbu, paci, e nirit. E bucur, cu prietenie eir, ce înseamnă tu feir. Păzdi să orăș, o păvesti, cu lintr-i suan cilui, e zebra trecuan të mersi. Në bomë dhe qonë shqiprima, dhe të dalon të zëtelar, një në pjatë të këtën, mira unë që me paska dohë, shikome pjatën ka qirri, unë kokën si të vërbun t'jirri. O, mërzot, që përme me, që përna shtu t'i rrufe, që ndrojë forë dhe bujare, se jenën shqiputare, biri ytë sot ka vej, e mri ti ronë për je, do të bëjnë me dasmere të pane, Kosovë për trimat që i ve, do të këndojnë në me shprez, e mri ty në të rëzdez. Në glyka në kaçaniku. Eshtë monologu i autorit, Shaban Morodi. Kaçarik ishte fushë, për të ardhur kur duhet për mbysë që marin dhe që në nësë një fushën. Aj ishte si Akili, plumbi e shponte vetëm në thundër, vaj nuk ja këthen të shpinën dushmanit. Dhe Shqiponia që mban të zi në folejnë sa, ure pa plumbë. Luftoj, unë luftoj vetëm në manë, ky luftoj kudo. Dylot gëzimi rodhën nga sytë e sajtë të trupët e të shkatë. Ladi më nxezit të shtatë shtatorit i përthanët atë sytë për lotë. Dhe është Shqiponia për plasi kratë të mërësisht. Ajo pëtëroj, gërgjë me gërgjë, për të thënë shoqeve të strukëra në dërë të zeza, në folet e tyre si hariqin e madhë. Pas kanë betur bura që i dalin zotë tokë servore, pas kanë vetur bura dhe këngë e tyre buqinti, sirofe, në Kaçanik. O kruj, e lejës, Tiran, e Basan, Tomor, e Shar, në të gjitha polet e Shqipere. Qojim okën lartë, trimi i baba, burgu është për bura i jo për gra. Ngriti kokën plavë, në të vidhë dhe shikuj, në zëjmër i bëj qaku. Këtë purë, mbi bura në ka dalë një bashkë. Në qenë hirë dhe thuar për i muri, i kërcnohet me fika, fityra të e sinuri, nuk disë qështë frika. Sigarën e ndizur, në sy ka tila t'ja vroj, i rajnë t'i mërishën, fol e mundoj. Por a se rafero të fiti, u shtangë në vend dhe u bë, si dhe e tre e fiku. Pastaj mori fort, dhe mbje në sëndojnë, dhe me një fjallë në nëna të birin e përgëzoj. Së qanë nëna për ty, tri mi mi ri, sot linde për së dyti. Bashkë me të dezë në malë, armë mi e kopë lumë ba dezi, mbi një vashtë të gjallë. Pasoj vashtë, për një vitë gjullim, rëvinja, ëmë.
ombra assieta. Viene a si vede, son tenere a si fare nunze, dricce rinder, bailacce pondri, non si vede a matrime. Urime, via ime, urime, per notte non si rinde. Costui poli e amate vi scritte tale, si c'è canta